Ndërtimi i Hekurudhës Prishtinë-Durrës është marrë seriozisht nga qeveritë shqiptare. Të dyja e Shqipërisë dhe Kosovës kanë ndarë nga rreth 1 milion euro për studimin e fizibilitetit për çka edhe u takuan para një jave. E linja që po përkrahet ka tjetër trase nga ajo më e përfolur asaj rrugës së kombit. Në pjesën shqiptare, Hekurudha do të kalojë nëpër Shkodër për të arritur në portin e Durrësit. Ndryshime pritet të ketë edhe në Kosovë. Klin Prizren, po, dhe të shkoj pranë aeroportit të Gjakovës, për fshatin Ponashec, dhe do shkoj në kufirin me Shqiprin, të thot në qafë në Morinës. Kjo kurudhë që bashkon portin e Durrësit me atë të Tivarit në Maltëzi, sipas Gjevat Ramosajt nga Komisionin Ndërshtetror për këtë projekt, është mundësi e mirë për tërheqje të kredive të buta dhe granteve pasi ka ndikim rajonal. Do të kërkojmë dikon edhe fondet nga Bashkimi Evropian. Projekti që parasheh kosto rreth 700 milion euro e fuqizon portin e Durrësit. Kjo mund t'i prek interesat e shteteve tjera në rajone që mund të dalin kundër. Greshia, sepse fuqizimi portit të Durrësit të kesh me eliminu ose kesh me qenë konkurent serioz me portin e Selanikut, pastaj i prek edhe interesat e Italisë, Kroacisë. Për këtë arsye, njohësi kësaj fushë ekzimqerimi sugjeron që për Hekurudhën është më mirë të kërkohet mbështetje financiare nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kushte optimale, studimi i fizibilitetit përfundon ka fundi i vitit 2023. Tek pas kësaj kohe mund të fillohet me gjetjen e fondeve për ndërtimin e projektit gjigant.